E shikuzdashun e u rikthyem në studio pas materialit me qytetarët tonë, ku kësaj here kemi një temë interesante. Të flasim për historinë edhe dinamika që i kanë dy kunata. Themi drejtën, është shumë rrallë me gjetë një lidhje kaq të fortë se ajo që e kanë, sepse unë i njoh edhe personalisht dhe jam takuar me to, do të na tregojnë më shumë rreth historisë tyre, dinamikave që i kanë jetë, edhe është e vërtetë që munden edhe dy kunata të keni marrëdhënie shumë të mirë, edhe pse e kemi dëgjuar shumë herë që jo kanë probleme, jo nuk e dojnë njëna tjetrën. Sa herë do i thojmë dy musafirët tona, të cilat janë dy kunata dhe kanë një lidhje shumë të fortë mes vete. Unë ftoj në studio Flutra Baliun dhe Vlora Maliçin. Përshëndetje. Si jeni? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Faleminderit shumë. Përshëndetje, a jeni mirë? Faleminderit. Shumë bukur po dukni për ndryshe. Faleminderit shumë. Gjithashtu edhe ti shumë bukur. Si jeni, çish po kaloni? Mirë, faleminderit. Jo mirë. Mirë, faleminderit. Një ditë e diele për juve si është? Flutra? Faleminderit shumë. Ditën e diele si zakonisht nis pak me atë ndjenjën që kena me pushu, po ma ndaj gjatë ditës del që sina... Reflekton ndryshe, ma thej. Reflekton ndryshe, edhe punojmë, zakonisht edhe dileve na punojna, po jo me orar gjatë që punojmë ditëve tjera. E kem pak ma shkort, më ngjesin, e hona në shpe, ma ndaj shkojna në punë, qështo. Vlora, për ty një ditë e diel, a nuk po t'lam Flutra eq me punë? Normal, na zakonisht të dilën e ndojmë bashkë, zakonisht në punë, fillon ajo farë rutina e përdiqme. Mas punës, zakonisht e kemë si shprehime pika një kafe, edhe më relaksu pak, edhe pse nuk është orari gjatë shumë, por përshka kështë punon me porosia, na e kemi pa tjetër, se dhe lindja i bje dhe të tjelën, kështu që apo keni kohë me familje tash Flutra, me qenë se tradicionin e keni hapët, po keni shumë porosi? Normalisht është pak e vështirë, po gjithsesi na po mundohemi me gjetë atë kohën e lirë, e kemi dhe na një orar caktum, nuk është që punojnë atash pa limit, se ma herët kena punu, do më thonë, s'kena ditë orar heqë, se qashtu puna ishte, e tash pak e kemi qitë vetit do pika, tash më ngjesin zakonisht dielëve hona në shpe, ma ndesh kujna në punë, kur të themi gjejmë ko dhe për familje, nuk është që nuk gjejmë, kështë që mirë, po më duke që mirë e kemi gjithë vetën tash edhe në punë edhe në shpe, i kemi qitë pikat. Pikat. Të gëmëni, si fillim për du me ditë, ju jeni di kunata dhe ne edhim që kunata disa kanë thojnë që nuk e qojnë mirë, disa kanë gjelozim. Të gëmëni, që shka që jenë marrëdhënia juaj prej fillimit? Po që ashtu është se edhe na vetë kur ti thojnë dikujnë që jena kunata edhe që sa ku punojna bashkë edhe gjdo sen ndojna bashkë, mu i me thonë e kom ma të ofër që njështë e shpisë që i kom, po kur ti thamë dikuj që ditë, ta ma realisht është e vërtet edhe ata që na njojnë e di në krejtë që na jemi tri kunata në fakt, po njona është ma e re, na dyja jena unë jo ma e madhe, ma ndej Vlora ka ardhë, edhe kena gjitha gjuhën e përbashkët qysh prej ditëve të para kur ardhë kjo të na. Dhe me thonë, fillimin e patëm të mirë edhe vazhdej me vazhdu mirë, punën e bujna bashkë, 10 vjetë gati punojna bashkë, e kem një raport shumë të shnosh edhe shumë të mirë, besoj që... Lura, të regon pa kur erë dhe ti nusë, si shpe që shtu dokë Flutra? A të dokin në e në rrë? Jo, me konë drejten, drejten me ta të regu që Flutra që nga fillimi ka të regu atë farë mirësinë dhe dashurinë ndaj meje si kunat e sajna, dhe gjithmon ka qenë ajo që i kom ndjek hapat e sajnë familje, se sigurisht e prej një familjes me shku në familje tjetër, është pak si diçka për femna, është pak me e zashme, po unë e kom pas Flutrën që gjithmonë më ka këshilu për rrugës që shdohat, edhe asë njëherë s'kena pas problem në drejtim, asë kur nuk e kena marë si ofendim ose nënvlerësim, ose... Gjithmon kemi qenë një zëret, kur ka qenë pytje puna, kemi shku të puna, të buka, të punë të shpis, dhe me thonë gjdo gjokë... Gjdo që bëhët, na gjithmon një në bashkë. Kena qenë bështetje një në tjetërës, për gjdo aspekt tjetës. Po, edhe kjo, dhe me thonë edhe Vlora, i ko shumë do të mira, se momentin që diqka përshamallon zakonisht unë jam ajo që i nisi dësane pak ma Vlora e bojna që shto u kry Flutër, po edhe onë e mbështese edhe e meriton se kom kunot shumë të mirë, e kom shumë për qefi, është e qudeshme, po shumë e vërtete edhe
thjesht nuk e konsideroj si kunot, po si kur me pas mutë, çdo gjë e ndoj me ta. Ma shumë jemi njës nga jos që jemi si shoqe, sas që kunota. Po, në pun, dijes e pun, as nuk om njef asë njo. U kanë se respektojmë ato që ka duhet, se për ndryshe nuk ish ku ashtë sëtë. Vlura, prej cilit vend jeti? Unë, në fakt, vi prej Gjilanit. Prej Gjilanit. Po, e martu me në Ferizaj. Po, Flutrate? Unë e jëmë në rëthin të Ferizajt, pe Ravicës, edhe martu me në Ferizaj. Edhe ku të në Ferizaj, prej Gjilanit, Ferizaja, të doke ma mirë Ferizaj, ja ma kesë. Me thonë drejten, unë jëmë një tip që ambientun ashtë ku do qofë që shkoj. Nuk e kom probleme dhe nuk e kom vujt asë një herat pjese, edhe familja e burët janë pak si më përputhëshmëri me zakonet e anës Gjilanit, që jam bëllë se ndryshojnë pak zakonet me Ferizaj, po këto ka qenë gjithë sen okej për mua, dhe ndështë edhe vetë tipi jam i njëri që është që une ku të shkoj e kom okej, se marë forë tragjike që ndryshimet e kulturës e ose traditave që me gjithë... A dalon diçka Gjilani prej Ferizajnë që në tradita në zakonet? Ka diçka, po... Jashtë familjes burit tem, ndoshta, se për të familja burit tem, unë për vete e kom gjithë vetën shumë mirë. Ja dhe ki gjithë kunotën e mirë. Ndoshta, ajo është, ajo kom qenë fatlume që kom pas kunotën matë modhe dhe kom hetë për para. Edhe s'kom pas problem në diçka në drejtje, mas njëherë. Flutra, të regom, kur ta ka prezentu kunotën, apo e ke po drejt kur të është nërë në shpe? Edhe qa me ndove në shikim parë? Në faktu, në para se me njoftë Vlorën, gjithë e kisha atë në djenë, në zotin shala, kunote e gjeninu se të mirë dhe që shkom qef mu përshtot pak me mu. Edhe qysh fillim e pata bo si, ja pata dhëm vetit si u dhëzëm, dhe isha kom e bo si shoqe, vesht i shala është edhe jo mirë. Edhe ne i prezentoj para se me ardhë Vlora nusëm, pëlqau shumë, do këtipi i hapur, tip që nuk pretë shumë pi tjerve, po gjithë mundohet me dhënë dashuri edhe mund pëlqau shumë Vlora, fillimet kënë shumë të mira. Mandej kur ardhë, mësë diskutojnë atani gjdo sen shkëkin regull, unë e pak si ma e ma dhe thësha Vlora hajde që të të gati. Po, dhe të i një, e ditë se përime dalojnë njerëzit, të i avdit njerëzve të shpis hujët me një farë pike, edhe dojshë mi kallë të kësaj qysh kanë qef këta me hongër ushime, që ajo pëlqenë, qysh kanë qef me mojtë pas tërti, qysh avdhe, unë në isha mi transmitu atët mjetë e kjo, kjo edhe unë mësë isha dhe piksojta, në kështu që u bashku, mi bashku më forcat edhe deri më tani ka shku shumë mirë, edhe shpresoj edhe besoj që kom e vazhdu prapë, a keni bu dyja dosëm? Unë kom bo dosëm, edhe kom bo dosëm të modhe, para 21 vjetë, e kom pos dorsëmën shumë të mirë, edhe krejt dorsëmën ma ka organizu kunoti, dhe më thamë burri i Vlorës, edhe kishke shumë qafë, edhe vjerria dhe krejt, se jëmë konusja e por që kom shku aty, kom pos kicanët, jëmë shumë e ljumë tërë për këto. Ma ndaj kurër Vlora, kuj kunoti nuk dhe kime bo dorsëm, se theke ju se... po duhën e me bo, vishë po duhën e bo një dorë këtë vogël, po unë e kisha shumë qef një bo dhe kësej, edhe kjo e ka bo një dorë shumë vogël. Edhe ka dollë shumë e bukur. Edhe ka dollë shumë e mirë edhe shumë e lepante. Një dorë me vogël po simpatike. Dorë me vogël po simpatike. Antë me të marak me bu shumë të madhe? Jo, me thonë drejtën se unë e familjen tem jënë fëmija ma i vogël në shpe. Me thonë jo motore, tre vlozënëve dhe katër motra jemi e kështu, në me vugle, jam ma 7 vjetë, jam të tjeshtë, si një loj hasreti, më kanë përgdhel shumë, dhe më isha me paramenu ato, me armë o mare, me qështë i lojë, që a bëjë, avdhin ato andrate gjdo femë, në dhimbje, sene, po, dhe zoti falim dirit edhe prej kunatit, kunatës tam, që e kanë bo maksimumin e mumit, që thojnë, edhe ka dojnë shumë dërtit një dasme shumë, që su më ka me të marak për kur gja për fustan, barë për dimijat, ato, kreti kina kryin, do me thonë, për me një herë, me një ditë. Me një ditë. Të regom, a keni jetu bashkë kur janë, kur janë martu, në fillimet e juaj? Po, kemi jetu bashkë. Kemi jetu bashkë, kena vazhdu me jetu një kohë, ko gjë të mirë. Edhe pse ka qenë banesë, po, nave që kena pos banesën, po tani edhe pak vazhdu me jetu, ma ndaj në lëmë banesë, Vlora vazhdojnë me jetu në banesë edhe kjo, po vesh që për Vlorën e kom edhe një respekt pak ma speciale dhe ma të veçantë, se Vlora
jeton me virën, do më thonë, edhe kjo duhet më vlerësu shumë, edhe te une ko, ani pse une, se që ashtu dhe rrethonat ka nërë që për shamëll virat e të dyat së mujke me netë, kështu që ashtu normal, nejt me vlerën për normal, momentin, për dhe, për edhe ato... do ta ketë gjithë mbështetjen tem, edhe për shdo se ani këmë thonë, vlerë që a ki nevoj diçka, se thjesht vira po më rrënë të kjo, edhe kështu që... E vërtit. E respektoj maksimum këto, se edhe ko ma shumë musafer i shkujna ma shpesh, ase kështë që e vërtit është po dhe edhe, për edhe vlin mu teksu kjo që pamërsisht vitiri ose fesat që i kemi me Bajramin, ndodhe dhe Ramazan nuk e këqymi shambull gjithmon i kena bashkë. Unë e për vetë mës me orë një Bajram për shambull, ka ndodhë flutra një periusë ka qenë një vitri, e kom di shumë ngesën e kësoj, se thjesht jena konë gjithmon bashkë. Edhe asë njëherë nuk e janë ashkallon këta gjithmonë festat i kallon, edhe përse është e ndome, ose ka qenë ndome, më ngjezin, drekën, darkën, nga gjithmonë bashkë. Ja, po, bashkë. Deri kemi fillu me punu, ashtu ka vazhdu, po edhe mas punës ka ndodhë që edhe ushqimin e kemi pregadit në lokal, e kemi dërgu me kemi angër me familjartë, me fëmime. Na, jemi njës ka ajo që edhe pse kena punu, thjesht me gjithë gjune për bashkët që mës me na hek fëmija, mës me na hek burat, mës me hek familja, dyqysh me kena dosh me bo një atmosferë edhe në shpe, jo veç më koncentru veç në punë, edhe mës me pos, mës me gjithë ko për familje, si që falim edhe ma herët. Pash po më interesan, fillim që shë kini do punë, a ti dojti flutra punë, a veç që kini bo bashkë, a vjera. As një herë punë s'kena donë, ase për shkak që na gjithmoni jemi konë. Nëse kjo uhite, zakonisht kjo bukën e ka pregadit ushqimin. Po kuruarë më pytje endë, për shambull një ona i ka pastru, zakonisht kjo se më më tha vlorë, tha til, i fshinë, une tha i pastroj, tha se kom të lësëm i fshinë endë. Sot edhe vazhdojmë, me gjithë se tash ka ndolë, ma qinat e të kustane teknika, po, sot edhe vazhdojmë njëtën, kjo i pastrojnë, une mina me tjetërën pjesë. Ja, na punë si kena doko. Po edhe të buka, gjithmonë, jemi konë kranjon atyre. Asë njerë nuk kemi ditë me ndo, me bondasi, asë nuk e kemi zonën vlerësem, se ma ka kërku mu një shkafshirë, dilë në bordë, bën ato, bëdim pun të jetës tonë përdeqme, nuk e kom di asë njerë vetën në nëndlerësume, ose qështë me thonë me një fjallë që po shfrizon ku në, ata që shionë ato mentaliteti jonë të zakonisht e shumë shqiptarë, të cilës më vje shumë kjerë, se do të më mundu njëri për mirë edhe se më mirë se mirë nuk ka njëtë, se është frëti i familjes edhe të regon kulturën edhe dukatën familjare. Po, që ashtu është, edhe është ajo që për shumë lekum vrejtë edhe dishka që sa ma e ofërt raporti me kunotën, unë për vrejtë dhe fëmija e shumë të ofërt, edhe burrat i kena thëse se janë dë, po janë si një mukan, janë të një gjuës, janë të një fjallës, edhe deri sot jo me lumë tërë shumë që i kom një kunatë si vlora, shpresaj me na vazhdu gjithë. Edhe mund bërë shumë qefi që po mundë me u taku me një lidhje ka shforësi u në dyja, po të regëm ne keni motrat burra? Po, po i kena. Që që keni marzonjet me tyra, po janë gjelozë ato për ju që jeni bashkë? Ja, jo, ato janë krenore për neve që edhe thjesht po knoqen edhe na kanë thonë që na po knoqmi që pi u shumë i juve mirë, edhe veç vazhdojnë që shto se s'ka pos nevoj neve për shumëll me na thonë më zban që shto, më zban se na veti kena, po dhe ato nga kanë bështet, apde nuk është që nga kanë, nuk bese që kanë shprej gjelozi, për kundra ze jënë knoqë shumë, apde jënë knoqë shumë, edhe vjera knoqë shumë, të të vishë vazhdani, ta është po nga thëjtë mërë në dhe këtë nusën e re, afrane bane si kur vetë, edhe bese që edhe me ato kena me kalu mirë, si kur me vlorën. Të regam, Flutra, qëfar me ndonë që duhet me pas një komunikim të suksesëm, në diqka që me pas një lidhje ka shforësi që të duha, dyja është me lëshupe, është me pas një komunikim të bashkë, është shumë e vërtet kjo që po thu, dhe menoj që mas paris dhëtë me pas gjelozi me zvete, se zakonisht gjelozia i banë qëto ndomje, qëto natë ndomje jena me shpia, se s'na ka zonë shpia, se thjesht u banëm kalablek edhe tash nuk besoj që kona i familje që janë ma shumë se dy vlozën shpe, na për që ato dhe kemi, unë banisën tem kjo e kodë vetën. Mendoj që dhëtë gjelozimës me pas, me lëshu peka pa, kur të bosh nërvaz ka njëherë se nuk është gjithmonë një, okej, ka njëherë edhe unë e bono shumë nërvaz, po tërhekna dhe tani masa ne i thamë ka dalë se nështë a pat drejtë, edhe shumë herë më delë që ka pos drejtë, edhe këthi ne i thamë vlurë më falë se pas ke pos drejtë, po... Ndo dhe në këto stane, unë e nështë a ka njëherë... Normal, zakonisht në ndonë në raport me punën se në raport me shtëpi, asë edhe njëherë... Me shpi jena këtë në raport. Por nuk kena pas asë një konflikt dë vogël, asë për fmi, asë për punë, asë për familje, asë diçka që...
që i ka jetë asë edhe një herë. A raport me punë ndodhë, për që është interesantja që në fund ditës, në shtatan ditës, nuk komunikojmë në punë, po në fund gjithmonë busqeshmi me ka një kafe, ose turke, ose... Përgjësia është shumë mirë. Përgjësia është shumë mirë. Dhe me thonë është mirë. Tregomni pa, kërë një kanë tre jega qika, që e kanë thonë për kunata? A një njësë dhe i preasoj që duhet më konu në lidhë, se në kanë thonë di qika të të? Po, që ashtu është, unë për shambull ju më rritë me një familje ko gjithë modhe, dhe nona jem i ka posë dhe tri kunata tjera. Dhe me thonë e vete kotra ka qenë, mirë po, qatë që raport mirë ka posë, edhe gjithë thëjshë a o zotë ishë Allah gjenë një kunatë shpe, edhe thëjshë a ishë Allah si jam e modhja, veç gjithë këmë posë që e më kone dyta. Po ja që më qëlloj fati me qenë e modhja, edhe i thëjshë a kunatit bjere ma shpejt një nuse, bjere se kome posë i shoqe. Jam kone pregatitur edhe psikikisht që këthjesht kome konsideru si motrën të amë, dhe sot dhe kësaj dite vazhdojnë që shtonë. Lutra, te, qëfar fjallë keni për kunata? One, në tomë drejten, one nuk e kam problem se në kom bashkitu me kunat, me nuset vlaos, shambull, edhe kemi pas sincerisht raport gjithmonë se jom edukun qatë frim që nuk është nusja rë, po është antari familjes, momentin që ka hinder qëpis, ajo tjeshtë, e menon që e kalon familjen, e kalon prend, kalon vlazën, motra, sana, dhe onë dhe dhonë një më rritë në qatë frim që duhet më dashtë dhe më respektu, dhe gjithmon toleranca e bon atë vetën që për me arritë suksesin edhe dashurnin me dhonë që mës me ta hupa, se për një herë mund me hupë njëri, po gjithmon dhëtë më njëzën ka toleranca, se gjdo njëri gabon, gjdo njëri e ka sfida tjetës, është një moment që mund me qenë nërvaz ose diçka, po, gjdo herë dush me thonë që është kaluse dhe s'ka kom qënë, s'ka më kuet qaj. Se po, për kunata gjithë shka kanë thonë që ku kua e ki dy kuneta, ua, pas kunata ku dita. Problem. Kunata ku dita, atë fjallë qysh. Po, jo, kanë do dhe këndërta. Edhe beso, krejt... Ta shte, jo, për më do këtë ka dollë ku dita. Po. Ku dita, po. Edhe shpesaj, edhe qëto kësha dosht me dhonë si, nështë ta si mesaj, që dykosh, jo që na jena ku me di se shka, na thjesht jena gratë, thjesht asi kejtë gratë që janë, po me marrë një mesaj për njeve që është mirë, me pas mirë raportin me kunatën, se thjesht s'kime e tu gjithë, kjo është shpit vetu një më shpitem, që a kina në nevoj mu... Me pas konflikt dhe lezi. Me pas konflikt, se vjen konflikt i kalon edhe te vlaznija, kështu që nuk banë. Sigurisht, ajo ndërë. Ratin, qëtësina, shumë mirë. Vlur, për të pyti për ty, se unë pëse më taku pak me flutrën e këmë posi, kjo është pak ma e gjolla, ka posi në i rast ku... Ka bu nërvoz dhe që e ke nëllë vetën, se e ki ku nëllë njërë. Ka ndodhë, ndodhë, ndodhë në raport, po patrë që drejtë kome të regu. Bilëndash me ditë verës tash në kanë verën e kalume, ka pas një torte, ka gja big të madhe këtë për dartme, dikon 7-8 kashe, dhe unë isha shumë e qitë. Se unë i marë sa në të malë letë, se e di që kjo e ka përgjësim, po të i besu kësoj, dhe vetës temë gjithmonë e di që ja rrimë ato qka, dhe muën për një moment më kjo nërvaz, a, ose në kina me buhë, në kam e në arë koha, të luftu me krytë ambëlsiren. Edhe mu kërë më drejtu, tha vlorë, tha ti, tha shumë qëtë, tha shumë të mërmendja, tha. Tha shumë po bosh maraka, shumë. A, shumë po bosh maraka, tha të të besu ty, tha shumë, tha shumë bona maraka. Edhe tha shumë, ja e kom shkru mbëllja ty, halo e kina një drikë bosh maki, për që të nëse arrinë ato shka e thash. Se ka që një projekt shumë shumë. Shumë i madhë, shumë më nërë. Ata që ti drejken a ju? Po, na, nuk e qesë më të rezi, po që ato halja jo. Se alës më ka... Ka hongër, po që ato se ka hongër, alë, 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 dikon 7 kohë që e mbëlsira dhe u deshke mrenda ditës dhe nëra 12 mu përfundu të natës për të arsma. Kjo shumë me u stresu, edhe pse ishkim një ekipi, edhe në unë e di që kjo gjithë ja del, po kjo e ko që të farë dupsit që i mërë sanës shumë për zemër dhe fillim nuk e kumë kuptu, po tash e kuptoj se i ko përgjësit ma të mojë. Unë jo ma letë se e kam, dhe me thonë, ambrill me një fjallë flutërën, për shdo sen që... Me qenë se jemi të embëlsirat, ju e kene dhe lokalin embëlsira bashkë, embëltore, ti thejmi. Sa është të vështirë me kanë dy personat familje, sa është i rëndësishëm edhe komunikimi edhe në brenda punës që e bëni ju? Po. Fillim kërja kom njësë me punu, unë e me njëherë fillimin e parë, dhe më thonë turëtën e parë që e kom qitë me njëmi e mu kërë me posë vlurën ofër. Edhe i thash vlurë që apo ta mërmenja a mund është marë, ta flutër për provojnë, nëse ishte pak ma fështirë atëherë. Mirë po, kisha anash njerë që më thëshin që kine me posë probleme, dy kunata,
qysh mujnë me punu bashk, kapden, ka me qenë shumë e vështirë, po unë isha më se e bindur që kena me arrit sukses më shumë bashk, se shumë më mirësh me punu me njerëz të tosa me punu me njerëz të huj, edhe jom krenore dhe jam e lumtur që kum pas vlorën gjithmonë ofër, si natën, si ditën, se kena punu natë e ditë, kapden, edhe... Nu ka qenë e vështirë as pak. Ju mendoni edhe me porosi, sa është e vështirë në kohë me që krejt porosit e mbëlcirave? Po, është pak e vështirë, është pak e komplikume, se ka pak edhe aty janë do farë, por gjithsesi tash nave që kena bo profesion, përgjithsi nuk kem të lashe, unë tha dhe vlora që jam pak ma, se unë e kom drejt për drejt i lidhjen me klientin, abden. Tani që ato shaj marë prej klienta, unë e transmitoj të vlora të kolegët e mija, edhe më ka pak një farë stresi, po thashone që vlorën e kom gjithë aty që vish më ban ka dalë si kom u kry edhe kryet realizohet. Si dy motra që njona është pak më temperamente, njona që si janë një pak edhe... Po, ka ndodhë rasi që edhe nuk e din shumë njerë që jem kunat, apo menoj që jem motra. Fëmija ma bojnë, thojnë, mamë, në fakt, pe fillimëm, ma më banë në pak si vlora, edhe më banë në pak si vlora, atë e nisja pak mi lëshu sanat pak ma. Edhe besa muj me thanë me 100% që edhe onë e kom njës pak si kjo, abdhe që ta është... Ma qëllë me marë. Po me marë pak ma shtru të krejtë sanat edhe po më duke që po më delë ma mirë. Ma mirë, në? Ka sa fëmi, keni me qenë se i përmendet fëmi? Po, pa tjetë. Unë i kom dy qika dhe një djallë, i kom si loqka. Unë vetëm ditë jam. Ditë jam, edhe qysh është me Po, sigurisht që po. Apo ju kanë bo baja tash në bëllësit atë ju vetë kërkullet? Normal, në fillim, flutra e din që ka punu në banesa dhe une tash me dy fëmi të mi, se une i ko marë gjithmonë në banesme, do me thonë ishin 3 flutra, se dhe dy fëmi të mi, me 5 fëmi, do me thonë e kemi sfidu punën edhe pse ka ndonë nga ka zonë nata, natë e mes natë, do me thonë e kemi pas orën 5-5 dhe dejnë 6, një gjëme kemi bërë, në 6 ora jemi zgju prapë, kemi vazhdu punës, po fëmit Në kanë bështet edhe fëmija edhe pëse janë dëvogël, po në mbështesin, edhe pëse nuk është që pju pëlqen shumë këj profesioni jonë, një qik dëvogël që e kom, ajo ma shumë pëthat mami mu pëm pëlqen, apo mësën, sërët vjen lokal, ko qef mi qitë dosen e këta tjertë, pak ma indiferent përri. Se po nuk pju pëlqen, nashta që jetë në punë? Nashta, a urna? Nashta që jetë në kohën punë, për që atë? Ka mundësi edhe ajo, ka mundësi edhe ajo se jenë ata në kohën punë, abden, nashta dhe që kjo i pengan, po nuk është që pju pëlqen shumë si profesion, ta shumë, nuk po di, nashta është herët pak me folë, po gjithë dhe si më bështetin e fëmijëve kinë, ose ka është dvogël edhe din me në më bështet, besa, ka është dvogël edhe mua edhe vlorën. Janë rritë, në thuj se, ne se unë e kom pas fatin që e kam vjerën, a i të kuptu, po edhe flutra, për deri sa i ka pas dvogël edhe kjo i ka enë të vjera, i ka pas punën që po pa tjetër edhe, Po në tash janë rritë, me një fjallë janë rritë, po janë pak thujse të pavarë se janë një moshë, adën din mi menagju sanët, por me një fjallë edhe vetë, javë ka dhënë zotë. Javë ka dhënë zotë. Kur të është të përgaditja e mbëlcirave, flutër, a do të me posë kujdes, mos me shtu shumë, ma të se pesha e bënd vetën për omlet. Une, fillem, normalisht, i kumë hangër shumë mbëlcirat, edhe krejtë din që kjo ka ro, unë ja kumë njësë me punu me torte, se une shpepa tortes kumë nëhet korë, edhe lje që hangësha vetë, po adhë ju që qa krejve. Krejtve. Ta një kitë ma bëjë që në, po është do të më zna qëtë neve, po ka pëllë bandi shka me këtë tërë dhe shetja bandi shka. Se për i me ka qenë edhe këmë posë shumë kogjo peshtë modë dhe se mbëlcirat shumë i dojësha. Sa ka qenë e fështirë për ty fillimin i biznisit ri? Ka qenë e fështirë. Ka qenë e fështirë shumë, mu i me thonë, ka qenë shumë e fështirë, po sinqeresht vendosëmëri, kesha shumë vendosëmëri me bo diqka vetë. Abiden, me bo diqka vetë, me njës një biznis vetë dhe masi veqë më shkoj ke gatimbi se tha vlora që zakonisht kuzhina më shkon shumë. Si për mbëlcira, si për gjela, mirë po që thasht gjela të këmë njës milion si ona që ja këmë njën vlorës. Ti me mbëlcira. Edhe kur pregadit kjo gjela më më kno që në krejt, unë e ma shumë me mbëlcira. Ka qenë e fështirë fillimi, ka qenë kogjo e fështirë, mirë po që thasht jemi. Kushka qenë dimis me madhe për hapjën e lokalit? Ndima ma e modhe ka qenë e familjes, kuptohet, asë njëherë nuk mujna me anashkallu. Unë i kom edhe vlozni që i kom shumë të mirë, së banë pa i përmen. Mu më karë vlo prej Zvicrës veç për me më ndimu me hopë lokalin. Edhe ka nejtë këtu, deri sa u bo hopja,
Burri jam, vllaznit e me, familia e gjerë, komplet familia, kom pas shumë ndim prej gjithve, dhe sinqeresht është diçka që thjesht kanë shty, a veden, edhe vlorën gjithmonë që kom pas afër, i kom edhe kolegët, duhet mi falenderu edhe ato, mi, se edhe ato na kanë mbështet mjaft mirë, edhe na kanë kuptu gjithmonë. Ju, na keni bu, ne kemi qenë edhe tek lokali, na keni bu një tortë super të mirë, që s'kemi prit, marë studia, kemi angë rrugës. Jemi mirë, shumë. Tregam, cilat janë preferencat e juve tek tortët? Flutra, të me qenë se je më preferencë? Po, une preferenca e jame është ma shumë pjesa dekoruse, du më thonë une ma shumë e preferojat pjesën e dekoret, edhe e bëj me shumë qef. Jo që nuk se une fillim kërja kum nisi kum bo petat e veti kum bo, por që ta është thjesht po më duket që përgje vetin ma shumë, po më pëlqen ma shumë pjesa dekoruse, Vlora është njësh për pjesën, për mbushjen e tortës, me leta të regon edhe vetë, vishë më duke që ajo i përqen më shumë. Kurse mu pjesa dekoru se më shumë. Unë e thjeshtë me një fjallon edhe ma të tipër jam si loj gjokiri i flutrës, se jam gjithë kon e përfshimin këtë pjesë, po normal që të mbushja dhe të shia se thjeshtë i kina mësu klientat na për një dore me një fjallë. E të kuptu se ka ndodhë dhe në rast që e kum pregadit tonë, e kum dekoru një asë, po minë rane ja ka gjithë, ato vlutrës më s'ma ka buna i punëtore, se ti s'ma ke bua, i të kuptu, na ka ndodhë kjo, se ka ndodhë dhe të shia. Dhe i kena mësu, mishterina. Po ta është klientat jenë mësu normal, si ta është zakonisht në dyja, ta është jenë asë të shkojmë se si me adin rrath në po, dhe me gjithë se ta është dhe s'ken pos, asë një ankes, asë një gjithë sa ka shku, okej. Të regon vlurë, cili është qëmë, qoftë embëlsir, qoftë gjela, pitet, pëlqen prej flutrës, edhe flutrë të më të regonë cili ushqim pëlqen i Vlorës. Po, pa tjetër. Të flutra. Të flutra. Po, shumë, se dhe flutra është një kuzhinjere, në fakte tradicionaleve, është shumë e mirë, po nuk di me zgjellë se më hojnë shumë senet e prej kësoj, po me veqo një flutrë. Si që kuj komo ta pregat? Jo, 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 ti qa drejk, paguje lirat. Paguje drejkën, të një? Me thonë drejtën, pitet të mëhonë të flutrës shumë, edhe një krelon të kalamojt e qatë perfekte, shumë të mirë. Të eshtim të ashtë televizion që të të najbë një krelon. Shumë shpejt për 5 minuta në tepsi e kikë, shto që zdo sen të kjo nuk kom një shka. Pitet edhe krelona, pedalon pak. Pedaloj pak se, po të thomë që edhe pjesën e kuzhinës flutra është njështë në atë kuptema. Edhe pse kjo mushë ta shumë thotë, lërë te për kuzhinë, ashtë të këto. Po dhe në kur ta au shqimin e kësoj, vërtet, sinqerisht, e ndjejtë të shqia. Nështë adhë është ajo që i pëjtë dorës, dikuja vëndonë. Nështë adhë që i ndryshime. Për mu e është e fështirë shumë, mi do ushqimet e Vlorës, se janë tjesh zakonëshme. Beso, gjdo sen që e pregadit shumë qeshme, që unë e knoqë në të hongër, edhe thutë ti që s'kum hongër korë. Po, shë është diçka që Vlora e ban një farpite, një felës, që e ka silë për gjilonit të. Edhe mu më knoqë shumë, po dhe gjilat i marën shumë të mira. Edhe pjeshkur në flutra nuk e ka hongër. Pjeshkur, une se ku më hongër kur. Edhe gjithë kisha të loshe, u që Vlora një herë e ka pregadit mënyrën matë mirë të mëndshme në foli. Prej që ati momentu në kom pëllon në hongër pjeshkur, edhe e kom njësh nuk e... Që të mund të kja se honë e pjeshkur, edhe tash nëmëse në zakonisht në puna pregadit me edhe ushqimin e shpis. Sëla do qovë që jemi e lirë, shkojmë kuzhinë, vazhdojnë, pasullë, kom për, që do qovë, që të tradicionale, po në gjithë tash dutë, po shkaj po blina peshqe, tash edhe one, ta o kryvë ljurë, pas ku me mujtë me hongër, tash... Lendur të më provojmë. Për neve i buna normal në tipsi në ato me perime ndryshme, sa në kësoj në asë, tash ta josh i pak në njërë tjetër. Edho në qëllëmesh, e mora mo, e vajtova, e kadaljova, e qëto perime, me lmijet sa gjithë shka e pëtila në folie dhe është tina më pjekë. Kërë e ka hopë kjo për një me, josh, josh a me syë, edhe sot edhe adit e ham pishkun, edhe bile shpesh për me, dhe s'kina ungur më t'i peshe. Dhe që t'i dorë këni, ha? Tani ja që t'pishkun t'i. Jo, kjo nëse gëtë në pishkun, ka ungur që dorë. Ljur, të regom ti me qenë se jeton edhe me vjera, në cilin ushim t'ka mësu që nuk e ke dit vjera. Me thonë drejtën, në nuk është që nuk kom di dishka se nuk është asat peshot këto treja gjithmonë njësën nga ajo nuk di. Nuk di, po. Une për vete nuk e kom pas problem se jam rritë thash me jam motore
e tre mutrave, kom pas ku nota mami, tani gjithmon, jo që jem kone ai farë kuzhinjere në atë kone qiknis, po thjesht, kom pas interes se mo të qej, po atë dishka, dhe gjithmon me atë mendjen që a mami që shto e ka bo, se e ka, se shto që nuk, beso nuk kom pas vështërsi njët. E thjesht e kom pas vullnetin edhe kur ta do njëse nuk, kur më smeno që ngella, beden, kur as njëherë. Që nëzejte mami? Edhe kom pas flutrën, edhe kështu që. Mami, cilin ushqim të kam su, ka thonë hajde që tu këshurën, detajrë cilin? Me thonë drejten, sarmet. Sarmet? Po, sarmet gjithë edhe, se në në gjilani i kem tjetër pështjelje të sarmeve, e sarmet e kështu i kom po mamë që shë që të fletën e lagënës, që shë e mbush, anë e këne edhe. Me që nësë është edhe flutë ratën për të pyti, a është e vërtej që Vjera e dënë gjithat kunatën që së është bashkë me ti? Me thonë drejtëm, Vjera jam ka dashuri mas shumë për flutërën për arsye që është gëzimi parë. Edhe Vjera me djallin, do me thonë, djallin e parë e kalin pas disa vojzave. Edhe e ka si pik dopt të gzimin, kështë që... Si hastrat, diqë. Si hastrat e ka rritë me një aspekt, edhe pse edhe dy tash i ka, dhe më thonë, bashkërë të temë. E që ato dështë me cikë që, dhe më thonë, s'ki gjeluzia, kur se gzistan e Vlora, që to e ka mirë kuptua dhe e ka prit, që Vjera jam ju që kina dalim në nëjë senë dhe... Në njëtje me aty për një... Po, nështë ta pak më ka dalu, vishë për shkak qësaj që ka qenë mazisa vjetë, burë jam i lindur në të shpi, edhe... Unë e kom që anusja ma e por atë. Edhe unë me në fakt e kom respektu ato që edhe pse në mosh nuk jena shumë diferince ma dhe një vjetë e kem nërmjet, po unë e kom respektu se kunota ma dhe. Pa më vërstisht asojna që... E mardhënja me kunotën e vogël, që është prej ti e Flor? Mardhënja me kunotën e vogël, ajo tash është halo në fillimet e jetës, po mirë nuk ka që kena nëjë probleme dhe me ta mundomi, pa ajo tash është me një fmit vogël edhe ma shumë është të umarë me bibin e vetë, këto që nuk kina me, besoj që nuk kina me pasas një problem. Raportin flutër që e kite? Me kunotën e vogël. Mirë shumë, nuk është keq, kur gjohë, mirë, din që të moment është mirë, se... A kjo, a mendojnë që kine me pas një mardhën edhe me tonë? Unë e besoj shumë, se thjesht s'ka dhe ajo ka bilifrek një dita kur kemë bashkajtë, unë i thashti veç, hajde mas neve edhe besoj që s'ko me dollë keq. Përcjell nëj hopat. Ta është përcjell nëj hopat e tonë edhe besoj se është edhe prej kumanove, zë me thonë është pak edhe ajo një diferencë pak ma... Tjetër kultur. Ama gjithës e se me ndoj që edhe ajo kome na mbështet neve në vazhdimësi edhe kome bua edhe ajo bashkë. A është martu me frek ajo tash? Ajo ka orë pak ma frek. Pak ma frek, oke. A pi do kënë tradita tu në me të kumanuvës pak ma ndryshe? Ka njës me imësu, edhe ajo, ka njës me imësu se kunatin e kom shumë të zotin edhe shumë të meqëm, ka njës me imësu, edhe besoj që edhe ajo ka njës mu stabilizu tash me këto traditat e tona, po për që ato i thash, unë në ide që ti dëshme nga për cilë neve, edhe besoj që nuk ime pos asë njëherë të loshe këto, se që so vjetë jemi bashkë, si deka, si dorsmja, si gjithë sen që bëhet, na, do më thonë, jenë atë një lofit, tash normalisht e dhajë s'ka ka shpanë. A keni bëtë dorsmë për totë kumanuvës, mi shku me monë kumanuvë? Jo, s'kena bëtë dorsmë, si që ashtu s'kenë rëthonat, vetëm se kryesori adha e ko banisin e vetë, jeton vetë. A dhe shpresaj që kom i marrë edhe hapat e juve, dhe me konë shumë e lidhe. Shpresaj, shpresaj. E kom një pak për rjetët sociale, sa i përdor një, sa i bëni reklamë, biznisit. A e përdojnë një me i live diqka? Jo, në live, në fakt, flutra e ka faqen e vetë private, të punës, dhe me thonë, flutra e menagjan edhe TikTokun, ka ndodhë, ka hynë live, po na nuk e preferojnë, a shumë se thjesht, flutra ka rrit me bua emrin e biznesit, edhe nuk në po, normal. Nuk është që ku mbo në herë sponsorizimet mdoja për mamojt faqen e diqka, shumë i cënë rrose vetë. Gjdo se me fërtat vetë. Kena edhe privatisht, rizujna ka pak edhe këtu privatat, nuk është që në ashtë ta dukmi pak ma djetra, po kogjë jena të avancume. Një ma herë në fillim të emisionit e kena pas një pytje me qytetarët se cilën moshe kishin alu me hynë në TikTok ose Instagram rrete sociale për juve, cilën moshe kishin ndalu? Po, thëmë drejtën, tash kjo rriti social u bo si thjesht, s'po mund me najt njerë sa pa buka, mund me najt, është për rriti sociali, po në mendoj që mosha 50 vjeqare është diçka e tepër nëse hynë në për TikTok ose në për lojva zakonisht, po si do që tjesë e cilë e ka atëfar mendimin e vetë dhe besoj që ka me qenë gjithë sen okej edhe tash s'po atë tragikët.
Edhe një pensioner me ndodh me doll life sport, diçka e madhe. Rrobat me zveti, a janë me ndru? Qëre, na që thashtë punojna, edhe muj me thonë që shqyqër zotit i kena ta në të mirat e zotit, shpresojmë i pos këtë grot, këtë të mira, se nuk na mungon kur gjo. Po, është diçka interesant që na shumitën e teshave i kemi të njejta. Njejta. është pak e çuditshme, s'na bje fort mi ndru se... Unë më herë kom qenë shumë e shnosh, edhe po, është pak... Po, unë e dopt. Kjo ka qenë shumë e dopt, edhe s'na, si na përshtot për mindru teshat, po tash shka e kena bo një shprehi që qatë blejna goti njëti kena. Njëti, shumë të në rrasë. Dhe ka du me theksu një rrasë, jemi do në qytetë na me jokë në të njëta, qizme të njëta. Edhe të kujkë, një djoli ri, qështu me thonë moshës tonë, dhe tha, hej, tha, na dhe, metëm, qanta si pas një të njëjtë, nuk ishë pas rënë sy, avdin, edhe na tani me ato, avdin, na erë pak si, e këthim si në humor, na dyja, por nuk e kina pas problemi me vesh njëjtë, trenit, ka, pa putë, që shdo se... Po, ja, jo, s'kemi vujtë për kësaj. Shdo se nëse... Për kësaj, kësaj. Unë kom qenë me adopt, normal, me shënditin, flutra, normal, pak ma shnosh, po ta shosh në regull. Tregom një të rekshme që i në... Flutër edhe prej te edhe prej Vlorës, këshilla për këtë lidhje ka shtuar që keni për krejt kunata të themi, që nuk mujnë me po, se ndoshtë edhe ko që kanë marrëdhënie të mira, po që nuk kanë marrëdhënie bashkë të mira. Që duhet me po si këshill për juve? Po, këshilla e me parë është, mas pari, duhet më bë pak ma pozitiv, avde me lëshu pak pe, se normalisht nuk ka lidhje ti me, e ke po me fmitë të ka njëherë del probleme lejmo me kunatën. Po, këshilla e me është me gjithë qëtësin, me gjithë rahatin, me kunot, se duhet me menua dhe një sen që vlozën janë burrat e tonë, edhe nuk është mirë me bona zhurëm, thjesht me ngarkua dhe ata tani me problemet e tona. Abiden, kjo, që kjo është këshilla e më që kësha thonë që sa ma shumë me gjithë qëtësi, me gjithë rahati, edhe mu kom bashkë se është shumë knarësi e madhe me posë edhe një kunot shumë të mirë. Normalisht varet për të dyav, dyja dhët me ujit që sikur lullën, dhe me thonë këtë mardhonjën kunat me kunat, se për ndryshe nuk funksionan. Po vlohen për ty? Edhe unë me ndoja ashtonë, thash që jita ka loj sfide dhe thash të ndodhë që ka njerë prej nga rkesët njëri, mon me qenë nërvaz një moment, sene po gjithmon duke unis nga toleranca, edhe më bështitja, me thonë që gjithmon me lëshu rrugë, di kur eshe njëri që unë dzejnë atë moment, se thash me flutërën në asë njëherë për shtëpis, kemë pas konfliktin, kur, po në punë ndodhë, po gjithmon funditës busqeshme, me ka një kope, thash. Unë ju falenderoj shumë që keni qenë pjesë e jona, edhe pse Albione nuk e kemi, sepse jemi të ako, sepse është në pushime, përshëndesim nga dhe Albione. Faleminderit shumë. Ne kemi një pjesë tash që e kemi ju nga cmu pak, një pjesë lojrave. Po pa tjetër, me gjithë qafë, faleminderit të apë juve, që në keni këtu. E që kuzdoshët na tani e kemi rubrikën e lojrave, dhe pse i nimësuar që rubrika lojrave të jetë në pjesën tjetër, por kësaj here, me që nëse i kemi dy musafire kaqë të mrekullushme dhe janë po ashtu kunota, ti nga të smojnë pak më silojnë me kaqë. E që kuzdoshët tash ne e kemi një rubrikë, cila ka të bëj, rubrikë lojrave normalisht, që ka të bëj se apo na të regojnë drejt këtu dy kunotat për njëra tjetërën. Unë e filloj me pytjet edhe ju kini me vazhdu me thonë ose Vlora ose Flutra. A më kuptani? Po, pa tjetër. Okej, Vlora jetu më kuptu? Po, e doshtë pa tjetër. Me kanë sinqirta? Po, pa tjetër. Okej, pytja parë është, cila është më temperamente? Uff, pa diskutim. Ve, moni edhe pak diri sa regjia, hën, dyat. Okej. Dhe më thonë Flutra është më temperamente. Vlora të pengon ty kjo? Asë një herë. Okej. Ta shë kemi një pytje tjetër edhe është pak e si kleqme, me qenë se tha dyat me herë në intervjis. Cila gatuan më mirë? Vlora. Me 100%. Në, Vlora ka thënë. Njëna ka thënë Flutra, njëna Vlora. Unë e shumë e sinqarë, po në është ashkon ka jo që thjeshtë se i pëlqenë të mjetë, mund pëlqenë kësë, kështu që preferinë të dilam. Vlora për gjellë, Vlora për gjellë ati përpite. E atërë po banë dhe ashtë. E fëmija cilë të ushqimi pëlqenë ma shumë Flutër të të? Fëmija me ma shumë i pëlqenë pitët. Pitët, okej. Vlorë? Të mitë, me thonë drejtë në orizin. Ah, okej. Ta që kemi një pytje tjetër, cila mbon i natin më gjatë? Që kjo është pak
pak e fështirë se asnjëna asnjëna që mund. Asnjëna na dy ashtu. Po hajt, çto pe bëj. Ha, edhe Vlora ka thon flutra. Minus me majti natin do rast. Nëse jo me zvetin, normalisht, po. Përgjithsi kështu. Përgjithsi na shta çështo është çysh edhe e dekle. Okej. E kemi pyetjen tjetër, cila ankohet më shumë? Dujat keni thonë flutra, pse bre flutër për ankur? Ona, atë vërë me folë, onë e për qëtë pjesë, për shkak që thashe dhe maherët e cika që flutra është, që i ka përgjësit edhe është nusja më e modhe, normal që i ka ankesat më të mdoja. Ankesat më të mdoja. Edhe kërkesat më shumë. Unë e di që dhëtë më ankur që e që ka vjerën më shumë, veç? Jo, se nuk e kam, edhe pse e kam vjerën, nuk e kam jetën vështirë, për shkak që e kam njerë që më dalin kranë gjithmonë. Okay, në ndërë është flutra. E kemi ta shpytjen e para fundit, cila efton njëra tjetërën më shpesh për kafe? A, Lora. Lora, okay. Lora, kjo është e vërtit. Se flutër ti ma me angazhime? Nuk është që jo ma me angazhime, po thjesht i iki kafes nuk du me pishëm. Se po më duke që po më bënda, nuk është edhe që e lo vetin që s'kom qef me dola diçka, po Vlora nuk lëshon rënë, kjo gjithë është e para për kofë. Gjithë i stanë gjithë. Ti kur cirë, ta është kur të cirë Vlorën, ti pe ujë, Vlora le ta pen kofën. Po, po, normal. Si pjetë pa mutën. Okej, edhe pytja e fundit. Po, pa tjetër. Cila jepë këshilla ma shumë? Flutra, okej. Flutër? Unë e thash në ashta për eksperienca tjetës, dhe më thonë se i kom kalu dësane pak ma shumë se Vlora, si për punën, si për jetën private, se dhe jom fëmija maj madhë në shpe, dhe më thonë qysh për shpis të amë, ka njësa jo farë, qysh jom pjek ma shumë, jom plok për mduket ma shumë, edhe kom qef me dhonë këshila, mësoj shumë për njerëzve dhe kom qef qatusha, i kom su unë, i transmitu edhe të dikush tjetër. Vlor, a me ndonë di që keq kuptohen edhe prej këshilave? Në thash më herët të se jom njës ka jo që flutra është nusja ma e modhe dhe sigurisht që i ka ma shumë përvujnë këtë aspekt, se i ka veç 8 vjetë ma shumë martis, do me thonë para meja, dhe kështu që jom njës nga jo që e modhja dhe do të më respektu këshila e sojna. Edhe gjithmonë edhe u vlerësu. Unë ju falenderoj shumë, po para se me shkuaj kemi pjesën e shenjave të gishtrinjeve. Nëse të vymë Vlorë në erë, flutërë në erë me qunë në ikonë, shenjën e kemi. Pa tjetër. Faleminderit. Unë lasë kaletën. Tregom cilën ngjyrë preferon? Flutër? Mu ngjyra e kuqe më pëlqen më shumë. Cila? Ngjyra e kuqe. Ngjyra kuqe, okej. Pse preferon këtë ngjyrë? Po, mas pari është ngjyrë dashurie. Po. Edhe kur e veshë ngjyrën e kuqe, më thonjë shumë që po transformirë, më ka shumë hije, kështu që edhe është ngjyrë e bukur. Me qenë se e përmende Shën Valentinin, jemi kënë pjesë edhe ju, tja? Po, faleminderit shumë juve. A ke festu ti Shën Valentinin? Una? Po, pa tjetë që po. A morë, qëtë? Qëto? Po. Edhe, vendose? Qatë vjetë? Cilat ngjyra po preferohen ma shumë të këfëmit për ngjyra të mbëlsirave? Po, ngjyra e kuqe, ngjyra pink shkon ma shumë për vajza. Po. Mandej e kaltër ta e gjelbër ta ma shumë për djemë. Që dhe një në shkrim? Po, pa tjetër. E javlur ofër meje, cila ngjyra preferohen ti? Unë ngjyrën pink. Pink, pëse pink? Interesant, kemi posën me një përzjede. Une me thonë drejtën se kam marak që se kam një vojës, kështë që në gjyra pink gjithë të rrëmë. I kam për fatë vetëm dy djemë, falim dhe raj zotët që i kam. I paq me shëndet dhe... Falimderit shumë. Shpresoj që ata kanë me ta ikë më rokin e vojës. Pa tjetër, uraj që ashtu që aty po moj shpresa. I ka dhe vojzat e mija se vojzat mi po sot vojza e me shumë shumë preke interesim për se ato e kam Vlorën. Ashtë gjysma ime. Për shdo sen e kam bështitje. E përshëndesim edhe në. Faleminderit shumë. Ashtë vojza e me modhe se dhone ma shumë viteve kom vojzën e modhe. Shto që është mrekulia e jam edhe mendoj e këtë familje së tunë se ka qenë muj me thonë si loj hastreti shë ashtë. Që ka emre në? Sumira. Sumira, emër interesant. Emër interesant, e ka një burë jam.
Edhe vetë është ajo interesant, po dhe emni një kohë shumë të veçantë dhe shumë special, se thashë që ka orë mas një kohë kohë gjithë gjatë martesës tonë, edhe muj me thonë që është hasret në shpitu në këtë të dojnë. Edhe për dërgujnë aputje për i sotjes edhe një. Faleminderit shumë, faleminderit. Që është thirë vlorë ty, Semira? Semira më thirë në amër, vlorë. Është interesant, diçka që fëmijët e vlorës mu më thrasin mam, mam i fluke. Wow! Është pak interesant. Mo, djali madhë dhe më thirë vlorë. Namën. Po. Se normal edhe të një fëmijët e flutrës mami, po edhe vjera jam ka posë dëshirë gjithmonë me më thirë namër. Po. Edhe se kom prish. Normal, se kom prish. Aja është një preferinë të fëmijëve. Po, normalisht. Që ashtu tash nuk mundet e kom tentu mi janë ndëru, po nuk mundet. Mundohet edhe aj, po gjithmonë vlurë prapë. Ja, fërmija. Falenderit shumë. Ju falenderoj shumë që këni qenë pjesë e imja dhe shpesoj që kemi me utaku edhe i rafë tjera. Kemi mi shiju edhe në belësirat e tuaja. Pa tjetër me gjithë shafë edhe na... Edhe diska që du me cikë, se kesh të jaru që flutra edhe vlora në kanë sjellë baklovë. Që kena me shiju dhejnë maksimum me gjithë qef, faleminderit edhe për juve për ftesën, ke shumë knasti, unë ndjehem shumë rahat. Unë du mjë son që mos hezitoni me shku edhe me i provu mbëlsirat të flutra quët, apo në Instagram? Mbëlsirat të flutra Ferizaj. Mbëlsirat të flutra Ferizaj e keni në Instagram, mos haroni pa i provu, unë vetë i kumë provu edhe kanë qenë fantastike, tash po i provujme edhe baklovën edhe të shumë. Faleminderit që më priuve. Faleminderit juve. E shiku se dojshën, ne tani kemi një material që kemi përgaditur për ju, se qëfar bëhet fjallë, nuk po e zbuloj e juftoj të ndjekë materialit.